Viale Telese, Roma, nel luogo dove un anno fa hanno trovato morta nonna Fernanda Antonini. In sua memoria ho acceso una candela. Io sono Vladimir Costuri, Associazione Iliria Lega Immigrati Albanesi. Mi trovo in Viale Telese, a Roma, nel luogo dove esattamente un anno fa, il 20 dicembre 2017, hanno trovato morta nonna Fernanda Antonini. 93 anni. Per precisione, nonna Fernanda non è morta il 20 dicembre di un anno fa, ma molto prima. I familiari avevano già denunciato la scomparsa 50 giorni prima del suo ritrovamento in questo luogo maledetto in Viale Telese, Roma. Il 20 dicembre, il mio appello è questo, il 20 dicembre, nel suo anniversario, ore 16, vi invito in questo luogo, in sua memoria, per domandare come è morta realmente signora Fernanda Antonini, 93 anni, perché la versione che lei da sola, 93 anni, è riuscita a salire, a entrare dentro il recinto e a salire sopra, non è accettabile, quindi è impossibile. E anche le autopsie dopo 50 giorni dalla morte, perché il corpo era in stato avanzato di decomposizione, non danno i risultati, soprattutto dal punto di vista di esami istologici. E quindi quello che il mio appello, il nostro appello dell'Associazione Iliria Lega Immigrati Albanesi è che non è giusto che la gente muoia in questo modo. Quindi vi invito, cioè l'Associazione Iliria Lega Immigrati Albanesi invita tutti, tutta la gente del quartiere in questo luogo, Viale Telese, vicino Via Prenestina, nel quinto municipio, nell'anniversario della morte di nonna Fernanda Antonini. Il 20 dicembre, ore 16, giovedì, in questo luogo, accendiamo una candela e mettiamo un fiore per nonna Fernanda Antonini e per chiedere giustizia per mia figlia Bessiana, perché nonna Fernanda Antonini è stata ritrovata all'interno dove mia figlia ha passato una notte tragica, combattuto con il diavolo, ma fortunatamente, grazie alla sua forza e alla sua intelligenza, oggi è in vita. Abbiamo chiesto anche un incontro con la sindaca Virginia Raggi per chiedere come devono essere riqualificati questi posti maledetti, posti che sono un pericolo continuo per la vita di chiunque. Qui non si tratta di femminicidio come vogliono interpretare i movimenti femministi o un'altra interpretazione di un straniero che violenta una ragazza italiana, ma si tratta del problema serio di sicurezza, di mettere in norma di sicurezza questi luoghi che sono una minaccia continua per la nostra vita. Quindi il 20 dicembre, ore 16, giovedì, vi aspetto in questo luogo in memoria di Fernanda Antonini e per chiedere giustizia per le cause della sua morte e per chiedere giustizia anche per Bessiana, affinché storie di questo tipo non avvengano, non ci sia più una Fernanda, non ci sia più una Bessiana. Dico due parole in albanese. Shqiptar, ju e dini storin tragjike të vajzës time, cila që e burgosur brenda në këtë teren që është prej gati 10 hektarësh, kaloi një natë shumë të vështirë, por në sajt forcë saj, në sajt inteligjencë saj, arriti të shpëtonte nga vdekja. Imaginoni tani, unë jam i prindë, imaginoni kur kam lexuar materialet e gjykatës dhe ku ministrisë thuhej që gjatë futjes me forcë prej kriminelëve brenda në këtë teren të abandonuar, që nuk ishte vendor prej 30 vjetësh, por pasaj një vendim i gjykatës duke dënuar kriminelët e vajzës time dha dhe urdhën për të bonifikuar këtë teren. Imaginoni vlezër, ku në materialet e gjykatës shkruhej se në rrjet kanë gjetur flokët, një tufë të madhe flokësh të vajzës time.
Kjo dhimbje për mua është vështirë të kaloj, kanë kaluar 2 vjet e gjysëm, por për një prind, natyrisht kur një fëmijë si ndodh një ngjarje kaq shnjërzore, kaq violente, natyrisht nuk ka paqe, vëllezër, nuk ka paqe. Unë drejtsinë, në Besianë drejtsinë nuk e ka marrë, në vërtet kemi kërkuar takim me kryetaren e bashkisë Virginia Raggi, për të folur me i fjalë për historinë e Besianës, për të dhënë drejtësi Besianës dhe për të eliminuar këto terrene, për të rikualifikuar që historia ta tjerë mos vojë për së vojë të. Vlezër, unë sinqerisht juftoj në 20 vjetor ditë në ente në orën 4, juftoj në këtë vend, këtu pra, në Viale Teleze, Roma, është afër vijës Prenestina, jam gjithsej 50 metrë në largo Teleze, këtu afër është largo Preneste, pra Viale Teleze, Roma, në kujtim të nën Fernanda Antoninit, 93 vjetë që vdiqë në mënyrë misterioze, dhe për të kërkuar drejtësi për Besianën, natyrisht, juftoj në mënyrë vlazërore, që historia e tillë të mos përsëriten dhe natyrisht un kam qenë i gatshëm dhe do të jem gjithmonë i gatshëm kur shqiptar kanë historira të vështira për të mbështetur dhe për të luftuar për drejtësi. Ju pres datën 20 vjetor në orën 4 mbasdite pra, ditën e njëjtë ju pres në këtë vend. Viale Teleze, Roma. Mirupafshim.